Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Keni përse të konsumoni ilace në këto raste? Ky përbërës i thjesht ju vjen në ndihmë. Shkencëtarët e Oxfordit konfirmuan se mjalti i parafinuar funksionon në mënyrë të ngjashme me antibiotikët, por pa efekte anësore të këqija. Grupi shkencëtarëve nga Universiteti i Oxfordit zhvilluan kërkime për të përcaktuar fuqinë reale të mjaltit të parafinuar. A mund të përdoret mjalti në vend të antibiotikëve tradicional? Sipas gjetjeve të fundit, mjalti është pa aq efektiv sa antibiotikët kur bëhet fjala për trajtimin e kollës dhe të ftohjes. Studimet u shqyrtuan në krahasim me përfitimet që ofron mjalti. Rezultatet treguan se mjalti nuk ka efekte anësore, duke shtuar se është efikas në trajtimin e shenjave të ftohjes, la mund të zgjidhet zakonisht edhe me ilaçe të caktuara. Mjalti lehtëson kollën me 44%. Nektari është 36% më efektiv në uljen e frekuencës së kollës se sa ilaçet e tjera. Shkencëtarë zbuluan se mjalti shkurton periudhën e shërimit të infeksioneve të traktit të sipërm respirator. Studiuesi shqyrtuan 14 studime, ku përfshin 1761 pjesëmarës. Meqense shumica e infeksioneve të traktit të sipërm respirator janë virale, recetat e antibiotikëve janë jo efektive dhe të papërshtatshme. Mjalti është i sigurt për përdorim, por duhet të shmanget nëse keni reaksione alergjike. Fëmijët nën moshën 3 vjeçare nuk duhet të konsumojnë mjaltin. Por kjo nuk do të thotë se ju duhet të konsumoni mjaltin edhe të hiqni dorë nga përdorimi i medikamenteve të caktuara, të cilin i keni marrë me recetë nga mjeku juaj. Mjalti mund të përdoret dhe mund të zgjidhë shumë probleme, por gjithsesi duhet t'i kushtoni vëmendje recetave të mjekut tuaj. Mjalti është një ndihmë shumë e mirë për organizmin, pasi mund të parandalojë të gjitha infeksionet virale nëse e konsumoni atë vazhdimisht gjatë vjeshtës, pranverës dhe dimrit. Sot shumë njerëz duan të vënë shëndetin e tyre mbi të gjithë të tjerat, por shumë njerëz do të donin të kishin një gjë që ata mund t'i gëzonte duke marrë një lloj të pilulës magjike, duke i bërë ata për erë të rinj. Por të gjithë dim që kjo është e pamundur dhe nuk ka për të ndodhur kur. Por ajo pilulë sigurisht nuk ka ekzistuar dhe nuk do ekzistojë kur. Fatmirësisht të gjitha gjërat që nuk janë perfekte mund të riparohen me një mënyrë shumë të lehtë. Një nga produktet të cilat mund të ndihmojë të arrijmë shumë gjëra është gjithashtu edhe mjalti. Nëse përdorni mjalt, do të keni një lëkurë më të qetë. Mjalti përmban shumë antioksidant të cilit janë shumë të mirë për shëndetin. Se ju e hani atë në mënyrë të rregullt, ju do të jeni në gjendje të pastroni trupin tuaj nga të gjitha toksinat. Gjithashtu mjalti përmban edhe prona antibakteriale, të cilat janë të shkëlqyera për lëkurën tuaj, duke mbajtur atë më të rrethë dhe më të fortë. Mjalti ndihmon në humbjen e peshës. Nëse doni të kujdeseni për peshën tuaj dhe të rregulloni atë, atëherë patjetër duhet të ndaloni të konsumoni sheqer. Por mjalti nuk i përket këtij grupi. Është shumë i shëndetshëm dhe ka një përbërje që është krejtësisht e ndryshme nga ajo që gjendet në ëmbëlsira. Mjalti do të jetë në gjendje të përmirësojë metabolizmin tuaj, dhe kjo është mënyra e caktuar për humbjen e peshës. Mjalti mund të ulë nivelin e kolesterolit. Mjalti nuk përmban fare kolesterol. Ai përmban ushqyes të ndryshëm, vitamina dhe minerale, të cilat mund të ulin nivelin e kolesterolit në trup. Ajo përmban komponime të mahnitshme që mund të luftojnë edhe të ndihmojnë kundër niveleve të kolesterolit të keq në trupin tuaj. Mjalti e mban zemrën më të fortë, pasi është i pasur me antioksidantë, të cilët janë shumë të rëndësishëm për arterjet e trupit në mënyrë që ato të ngushtohen. Nuk ka rëndësi se ku ndodh ngushtimi i arterjeve. Ai definitivisht mund të shkaktojë përkeqësime të kujtesës, si dhe dhimbje koke, edhe një arrest kardiak. Nëse doni të parandaloni që kjo të ndodhë, atëherë pini një gotë me ujë me disa lugë me mjaltë organik. Mjalti përmirëson kujtesën. Sipas disa ulëntimeve, mjalti është në gjendje të luftojë stresin, të përmirësojë memorien dhe të rivendosë sistemin mbrojtës në mënyrën e duhur. Mjalti përmban kalcium, i cili kur tretin nga truri, mund të përdoret lehtësisht për funksionet e përmirësimit të tij. Mjalti përmirëson cilësinë e gjumit. Mjalti përmban disa sheqerna që janë shumë në gjendje të rrisin nivelin e insulinës në gjak.
Kur rritet, është me njërë në gjëndje të liroj serotoninën, e cila më pas bëhet melatonin, sepse ne kemi nevoj në mënyrë që të bëjmë një gjumë më të qetë. Nëse përdorni mjaltë, du të keni një stomak shumë më të shëndetshëm. Mjalti gjithashtu përmban veti antiseptike. Disa ekspertë rekomandojnë të merrni një lugë gjethe me mjaltë me stomakun bosh. Në këtë mënyrë do t'jeni në gjendje të menaxhoni në një sëmundje brenda traktit të tretjes. Gjithashtu mjalti është në gjendje të shkatrojë çdo bakterie ose embrion në stomak, dhe gjithashtu mund të shërojë disa plagë të vogla që mund të ndodhen në mukozë. Mjalti lehtëson tensionin nervor. Ka qenë fakt i njohur dhe i vërtetuar se mjalti është në gjendje të ndihmojë në lehtësimin e lodhjes dhe të qetësojë nervat tona po ashtu. Ai përmban një glukozë shumë të rëndësishme, që njerëzit kanë nevojë të funksionojnë në mënyrë optimale dhe nervat e tyre të qetësohen. Ajo mund të absorbohet mjaft lehtë në gjak, kështu që arrin të lehtësojë shumë çrregullime të ndryshme psikologjike dhe t'ju sigurojë një relaksim të menjëhershëm. Ne morëm në bonus të vogël për ju, edhe kjo është kombinimi hudhrave me mjaltë. Nëse vendosni të kombinoni mjaltë me hudhra, e cila është gjithashtu një ushqim që përmban prona shëruese, ju do të merrni infuzione më të pabesueshme, i cili është shumë i shëndetshëm për ju. Kjo është arsyeja pse ne do ju ofrojmë një ilaç natyral, i cili do ju mbrojë shëndetin tuaj dhe do përmirësojë sistemin tuaj në mënyrë optimale. Për përbërësit, ju keni nevojë për një filxhan me mjaltë të papërpunuar, 3-4 koka të hudhrës dhe një kavanoz të vogël me një kapak të ngushtë. Në pjesën e përgatitjes së pari, duhet të pastroni hudhrën në mënyrë që karafilat e hudhrave të qironi mirë. I nxirni ato dhe i vendosni në një enë dhe më pas i derni mjaltin e gjithë. Nëse ka ndonjë fluskë, sigurohuni që ta hiqni atë. Mbylleni kavanozin dhe mbajni në një vend të errët dhe të ftohtë për disa ditë. Pastaj merrni një lugë gjethe me këtë infuzion dhe më pas çdo mëngjes e konsumoni me stomakun bosh. Së shpejti do të ndjeni përfitime shëndetësore dhe trupi juaj do të mbushet plot me energji nga përdorimi i kësaj recete. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Mjalti është një nga ushqimet natyrale më të shëndetshme që mund të gjende në natyrë. Ai përmban shumë minerale dhe vitamina, aminoacide dhe acide organike. Ai ka aftësi kuruese për shëndetin tonë, si dhe për forcimin e imunitetit dhe për të qetësuar stomakun dhe për të qëndruar për erë të bukur. Sot shumë njerëz në botë konsumojnë çdo mëngjes një gotë me ujë të përzierë me mjaltë për të marrë përfitime të mjaftueshme të kësaj recete. Por cilat janë oraret të përshtatshme për konsumimin e mjaltit? Shumë persona pinë një ujë me mjaltë në mëngjes dhe vënë re se jashtëqitja e tyre është më e rregullt dhe bashkë me të dalin mbetjet nga organizmi i tyre, siç janë toksinat e panevojshme. Në fakt, mjalti përmban shumë energji. Energjia e mjaltit është afro 5 herë më e lartë se ajo e qumshtit. Prandaj ky ushqim mund të furnizojë trupin me energji brenda një kohe shumë të shkurtër, duke azhësuar lodhjen dhe urinimin e shpejtë. Një gotë ujë me mjaltë në mëngjes mund të sigurojë ventilimin e plot për një ditë të gjatë. Çdo mëngjes përzjeni një lugë me mjaltë në ujë të ftohtë ose të ngrohtë. Konsumojeni përpara se të hani mëngjes, por tregoni kujdes. Pirja ujit me mjaltë në mëngjes mund të shkaktojë rritjen e acideve në trup. Ata persona që kanë probleme me shëndetin e zorrës dhe të stomakut, duhet të pinë ujë me mjaltë në temperaturë jo më të lartë se 30 gradë. Por ndryshe uji me temperaturë të ulët mund të përkeqësojë shëndetin e zorrëve dhe të stomakut. Sipas teorisë së mjekësisë moderne, glukoza dhe vitaminat që përmban mjalti mund të rregullojnë sistemin nervor dhe të ulin nervozizmin dhe të ndihmojnë në për një gjumë më të qetë. Mjalti ka efekte mjekësore për nxitjen e tretjes në stomak dhe në zorë, që mund të rregullojë sekretimin normal të acideve në stomak. Pas ushqimit mund të konsumoni pak mjalt, që mund të forcojë punën e zemrës, të normalizojë sekretimin e acideve të stomakut dhe të shpejtojë metabolizmin. Mjalti ofron një sër përfitimesh për shëndetin tonë. Ai është antiseptik, dietik, qetësues, laksativ dhe diuretik. Por më tepër ka veti antibiotike dhe shëruese, si dhe jep shumë energji për trupin. Përgatitni një shurup që përbëhet nga mjalti dhe uji. I përzini të dy përbërësit mirë dhe masën e përfituar e konsumoni çdo ditë.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.